Për shëndetje, mirë se keni ardhur. Jemi mbetur sot në këtë event politik për të promovuar librin me poezi pa merë në vargje të autores Donika Meta Gjura, cojnë poetin e më njohur Zoti Arben Aliu. Për shëndetje gjithëve. Është kënaqësi dhe edhe obligim që sot të marrë pjesë në promovimin e librit me poezi të poeteshës Donika Gjura, Pranvera në Vargje. Është shprehur lishëm poetesha, aq sa kam lexuar jo gjithë librin, gjithsesi ka prekur se poezia ka brenda filozofin, ka dhe filozofin, ka dashurin, është munduar që t'i cek gjitha fushat, ka cekur dhe sidomos një njerë në buqizus, kur ne jetojmë këtu, ka cekur me shumë modesti, shumë bukur. Poetesha ka shkruar poezi edhe rreth nanës, poezi shumë e bukur, po ashtu jashtë përshtatur edhe kushteve ku ne jeton, flet për probleme sociale, shkruan shumë bukur, shkruan edhe për atë, fatkesisht atë që inshallah kemi kaluar pandemin, ka shkruar shumë bukur. Gjithsesi nuk ka rënë poetja, tani poetja, të shkruaj edhe për Skënderbeu, shkruan me modesti shumë bukur për herojnë të kombëtar, shkruan për flamurin, për Ismail Qemalin. Pra, në përgjithësi është autore e re me shpirt të madhë. Unë nuk do e zgjas duke i uruar Donikës pa suksese, për të e sot ka lindur një fëmijë, edhe mendoj që do të ndjesh më vonë këtë edhe këta emocione që ti kalon të momente, ashtë dashuri, ashtë kënaqësia e zakonshme për ty, por edhe për ne. Gjithsesi, duke e lënë radhën të tjerëve, unë i uroj vetëm suksese në provimet të tjera dhe kur mos të ndalosh prena. Ju faleminderit gjithëve. Ftojmë për interpretim të disa poezive të shkëputura nga libri Pranverë në Vargje, Mikaela Çuba dhe Fjona Zeneli. Si vjet një gjeshori, për fëmijët feste madhe, ka përdor përdore, këndua në hodhën vale, ishim të veshur bukur, flutur gra e shkruan gjanin, festua në për rrugë, gëzinin bashkë ndanin. Si vjet ndryshe erdi, fëmijët i gjedin shpi, shkolla, kopë të qerde, virus Covid, kyqin ndry. Duaj nënën, duaj nënën o njëri, statujet e gjallë, gjinjë që dhe me pi, të da bëj halal. Se jo tash ka nevoj, ta li dhe atosh me dashuri, ti ofrosh ka të kërkoj, i më shrejt bërë dyherë fëmi. Nëse nëna të këshilon, ti zërë nësë janë gre, pusja bali, me rjadorë, e gojës bërit fre. Nëna është më viritarë, djelë që të ngrodësh gosti, nëna është jetesarë, nëna e li njëri. Mos e flakë dhe njashtë, pashat për ndi, nëse të lidosh në pagjin, shtrëngoj e fort në gjithë. Tuftuarat një përshëndesim me një vale. Tani të të gjojmë edhe interpretimin e disa poezive të tjera të shkëputura nga librin nga Artemisa Lazri dhe Israel e Kërkuti. Libri i
ishte i mbushur me plot poezi të ndryshme dhe kuptimet e tij ishin të mahnitshme. Një ndër to kam zgjedhur pjesën e cila titullohet Urim. Me 28 nëntor, dridhet toka e ushton mali. Plaku i urt Ismail Beu në Vlorë shpall shifërinë të shpall fali. Me 28 nëntor, dridhet toka ushton mali. Plaku i urt Ismail Beu në Vlorë shifërinë të pavarur shpalli. Buzëqesh sota dhe i dashur, i solisur kuqezi. Në të gjithë trojet ku ka shqiptar, valon flamuri në liri. Faleminderit. Zënës të dashur, sot zënës të dashur shkollën keni filluar, pa isur të gjithë me maska e me duar të disfektuar. Dy vajzat të vogla, para mi e po kalonin, o sa ki qëndjeva për virus korona vë bisedonin. Kur tha të kalojo ky, ky virus covid mërvi, jetën zoti na edha, ky covid po në nëzi. Edhe fëmijet e vegjër, frika shumë i ka kapur, o zot na jep shpres, jetën për ta shiuar. Faleminderit. Sot në gëllet e vend, nga ka ndërruar me pjesmar në ture, e dërgupi Shëqëria Kulturore Shëpëra, Zëri Lakushe, Cara Lok, Mani Shef, tani do t'ja pe fjallet Fation Bukës. Bravo! Përshëndetje të ndërruar pjesmar, përshëndetje të ndërruar pjesmar, knajtësime kam pjesmas në mesin duaj, e knajtësie të fishtë të lecës vajgjët e mikës të ndërë. E të futë e shtelë në ndjenjët e poetit, që shkruan bukur, i lështon germa të këdhendura në libër, e këto germa në bëndën gjallë, dhe të amë të breza, dhe ti poetit të torë të mosë. Në këtë promovim vinë shumë rinjë, një rinjë nga minë shtanë, të gjinamit të largët, një azika stati, kamenicë Kosovë, Shabani Minis me Yuseni, Lugin e përshevës. Poetës i dëshme sukcesën vërgjëpsi, pëndërsaj më dalgur, ju me pëllazër e motra pjesmarës, ju të shumëm të kajdoni sa më mirë e bukur, dhe shqia jonë nga lukina është, të bajmi bashkë, ta shqiojmë shqipni naturali, ti bashkojmë trojët e parve, e tje hojë cepë për cepë thani shqiptarve. Një falen dhe një qëmë për përbërtajnë e bashkisë buqit zotin dhe fterala, për mështetën e promovimin e vera kulturore të kësaj zone. Falenderojë dhe sëndurin arsimore të bashkisë buqis, që u gjende gashme për mështetën e këti promovimi. Një falenderojë për zemër qëmë për stafin pedagogik të shkollës Gjevde Dota, ku ishën të gashme për bajtën e ti promovimin e këto instruksionet të shkollës. Këta me ban kënarë, me trekuar më smiehi, se baza intelektualin të zonë nuk ka më nguar ku. Respekte pa kufi për ju të gjitha këtë instruktarë të kësaj shkollë, se arsimi ashtë e armja, ashtë shtylla e kombit. Një falenderim shumë i veçanë shkon për shëgjërin kulturore Zëri Lakushe Shmani Selk, Cara Luk, me kryetar Zotin Jakub Krasniqi, se sot gjendën në mesin tonë. Mirë se erdhën Shqipni namë, mirë se erdhën këtë qytesë, jenë atlazën të një gjaku, e të mbesin për jetë. Ju me bani mundi prënarë, me përpajconi dhe nësishë të skenë, zani ju e ju honan e mbanë, e njëhen i se një pite Shqipni samë. Falendej shumë që e një kameje, u jam te përminjos për bashkëpunimin e korupcijit të shkuar, respekt të pak mund për zdo antar të Shëgjëris Kulturore Zëri Lakushës Manishevë. Shëgjëria Kulturore Zëri Lakushës Manishevë, me pjesmare për herë të panë një aktivitet në këtë që të tëtëtëtëtë shpërndan për minjohje, njëra minjohje shkon për kryetarën e bashkëpunimin Zotin Defteralo. Shkot për Zotin e Bashkisë Buqisë Zotin Defterala, në motivacion, për mbështetje në rrujtje dhe vlera dhe të transgjimis kulturore të përkërit burimor, komptar dhe poetik. Ftoj kryetarin e grupit Bashkisë Buqisë, kryetarin e grupit Shoqërisë Kulturore, Mandishef Zotin Jakub Krasniqi, dërzoj minjohet. Minjoja tjetë shkon për retoreshën e Palatit Kulturës Gurqis, zonjën Nediana Gjoka.
Me motivacion, për mbështetjen në rrujtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore të përkohit burimor kombëtar poetik. Ftoj përfaqësuesen e Qendrës Kulturore të Trashëgimisë. Sukses e pasur gjithmonë, sukses e ndëruar poete, si takimi shu takoshim gjithmonë. Tani të të ndjekim në dalën me motive nga la fusha në presë. Përshëndetje të nderuar pjesëmarrës, përshëndetje të nderuar mike poete Donika Gjura. Nërsi të kanë pjesëmarrës në mesin tuaj, e knatësia dy fisht me marë pjesë në promovimin e librit Pranverë në Orxhe në këtë qytetë të vogël plot histori. Nuk ka djesime të bukur se të lezosh vargjet e mikes, të futësh në ndjenjat e poetit, që bukur i rështon germat e gdhendro në liber, e këto germa mbetën gjatë e lezohen dhe preza e të kujtosh për gjithmonë. Ju faleminderit. Dhe së fundmi, kemi këtë naqësin të dëgjëm e fjallet e të vetë autores, Donika Meta Gjura. Përshëndetje, të nderuar pjesëmarrës dhe të ftuar special. Ju falenderoj sot për prezencën tuaj në këtë eveniment shumë të rëndësishëm për mua në promovimin e librit tim. Është kënaqësi edhe çamë t'ju përshëndes në këtë veprimtari interesante si për tematikën dhe simbolikën, ashtu edhe për mesazhet që përcjell për të gjithë të pasionuarit pas librit dhe leximit. Burqiza ka meritën e krijimit të traditës së bukur dhe të dobishme të organizimit të veprimtarive prezantuese dhe promovuese të librave nga autor të ndryshëm burqiza. Përveç risjelljes në vëmendje të gjithë se cilin të vlerave të lecimit në përgjithsi dhe të krijimtaris artistike në veçanti, ky eveniment ndikon dhe në nëzitjen e presit të rinj pas lecimit. Lecimi hap një dritare për të njohur më mirë botën, pasuron shpirtin, zhvillon imagjinatën e cila nuk njeh kufi. Jam e vendosur se edhe sot, pavarësisht situatës të krijuar nga pandemia globale, secili nga ne sjell ndërmend përfitimet që ka pasur nga lecimi. Duke falënderuar mbrojtësisht pjesëmarrësit dhe ftuarit e këtij eventi, shumë të rëndësishëm për mua, përshëndes Bashkinë Burqiz me kryetar Zotin Lefter Alla në përkrajnjën e dhënë në promovimin e këti libri. Faleminderit, përshëndes ŠKA Zëri i Lapushës, Caralluk Malishev, Republika e Kosovës. I përshëndesim këta njerës, këta vëlezër të talë, që kanë mbetur patrejtësisht jashtë kufinja. Ju falenderoj pa fund ju qitë. Një falenderim i shkon redaktorit libri tim, i cili sot nuk është këtu, poeti i mirë njohur, Zoti Ilmi Dervishi, redaktorit libri, përshëndes nipin tim, i cili është kopertina, më falni, falni ndjes për emocione. Përshëndes të gjithë ju pjesëmarrës, gjithë dhe ju memër për emër. Falënderit, Zotin dhe kohë të gjithëve. Pas sukses e për e mërë. Pa, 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 pa,